takiem być posiedzeniu. Na pisem mowy stop. Artist dhe sportist po grumbullohen në të njëjtin vend. Të bashkuar po marrin rrugën drejt një projekti të përbashkët, ekstrem dhe me shumë adrenalin. Aktoreja e famshme shqiptare Meliha Teçena ka vendosur që për herë të parë të fluturoj me paraglajt nga bjeshka e Grejkocit. Pasi u vendosën pikat e vendit të aterrimit, vazhduan rrugën për ngjitje në majtë malit të vendit quajtur Guri i Livadhave, një aventur në vete. Moti kthjellët, lartësia dhe adrenalina për fluturim janë ato që po e shoqërojnë aktoren e madhe duke e disponuar. Fluturon, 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 Meli! Meli, fluturon! Pavarësisht se është hera e parë që ajo po fluturon me paraglajt, megjithatë i vërehet vendosmëria, guximi dhe dëshira e një aventure të bukur. Ja, për shembull, Mondi ka pas me fluturu, po të fridohet. Parë që po fluturoj, po metëm kanë fluturu mu moti, ta shveq edhe trupi, edhe mirë po nina, veq qeli, edhe mali shumë bukur, s'ka këtu as korona, as kur gjë. Ajri pastër. Po tash unë po fluturoj kështu, bukvalisht, me trup po fluturoj. E po pres me fluturu me film, se e kim gjiru një film tash. Edhe në qofë se fluturojmë me film, pitojmë par Oscari. Kjo është veç faza e parë. Andej fluturojmë atje. Edhe e marim qatë shpërblim besaj. Po, Hyzriu ka punu me ne në film, edhe unë i tregova që kom dëshirë me fluturu, tha unë, po unë jam instruktor i fluturimeve. O, thasha, pëshe që qëllojnë, vjen momenti kur të plëcohet dëshira, edhe tha, kom me të thirë me fluturu, po unë mendova që është si artista që shuzihet bashkë besë fjallës. Ky është bashkë burë, kështu 400 dërhem edhe ka ardhë, më ka thonë, hajde me fluturu se gati është. Koha mirë, që po provoj edhe qëta. Emocionet nga ky fluturim janë nga më të ndryshmet. Fluturimi me një artistë të dashur për të gjithë është emocion edhe për pilotin e paraglajtit. Duke biseduar me të, me zonjën, i tregova që ne bëjmë edhe me fluturime, mirë kështu me aktivitete, dhe tha e ka mëndër. Tash, me emën të zotit, kina me realizu sa po të krymë filmin, kina me bo një fluturim së bashku, sepse këtë fluturim ka pas dëshirë dhe nëna i me ndjerë që s'pat mundësin me fluturu. Gjithashtu edhe artistja Leze Qene ka pas shumë dëshirë. Edhe thasht pakën... Unë jo me e treta e vërteta të është në shkri, apo fluturaj. Kam dëshirë, thasht të realizoj një fluturim bashkë me to, dhe është knatësi, falim derit për besimin, është knatësi, me të vërtet fluturaj me ty. Kënaqësia një pamje kaq të bukur nga lart duke fluturuar është ndjenjë e jashtëzakonshme. Aktoreja 73 vjeqare vërtet e shioj këtë aventur, madje edhe duke e drejtuar fluturaken. Ishte një ndjenjë me të vërtet e po përjetume nga unë për para, me qenë se punoj edini për fëmi në teatrin e kukullave, te unë kukullat fluturojnë, njëzit fluturojnë, kështu që këm pas dëshirë dhe unë me provu njerë. Dhe të i falim në deru, Hyzris,
ishte një instruktor jashtëzakonisht i mirë, edhe më dëzoj që si duhet me vrapu, derisa të ngritet ajo nalt, fluturakja më ndej njësoj duhet edhe kur të zbret, kur të preken tokë, disa hapa me vrapu. Kështu që unë vërtet nuk vozis, po tash kom vozit në përqjel, edhe s'kan që kam u livdu këta që vozisin në përtokë. Kënaqësia që zgjohet për disa minuta është diçka që të mbetet në mendje për gjithmonë.